Si e mos ke qen. Si po shkoj në punën? Ha e lodha, e mërzit. Pa, hajt ma qatë bërë. Për pas një bo, e pas këni qa këtë punë. Si i dashur, së këmë që të shofë. E, po bravo i qoftë. Ku përshikoja fotët se besoj që është palati vjetër, duket komplet si ri. Êshtë palati 25 vjeqa. Bravo, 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 i lumë shëndurët, i lumë shëndurët. I lumë shëndurët. Se bërë me këmë për i putë, vëllë e ka. Pa. Êshtë transformuar komplet. E jashtë zakonshme. Do më thënë ka qenë si palati aty. Më keq, shumë më keq. E pa imagjinueshme, i lumë shëndurët. E të më është e mozolim 5 cm, është sëmuar gjithë pjesa para, pjesa në brava me lukishte. Shko, shumë e vështrimi i bo njerëzit bashkë. Unë i di që heqim, do në t'i shkon të regulosh dikë, njeri thot mos lej njerëz në rrugë, thot se më prish punë këtë dyqani. Tjetëri thot pse si lej në rrugë. Njeri thot ma qo ka zanë aty, tjetëri thot mos ma. Kur bi njerëzit dhe akord, është bekimi më i madhë. Se do thot që kemi mundësi që të bashkëpunojmë. Këpu si paska qene, paska qene pasu va fare. Bo. Po të lartë, që ka qenë? Bo, shof. Me qisha në qëndo t'i rarë, se dhe me kryshë zimë dhe i sejtë e tori. Ej, po mos me ta pre menja që është i njëti palatë. Mos me ta pre menja. Edhe fondi ju, e ka ndryshu komplet. Si e bë, me bëm 50 me 50, si u bë? Bravo, shumë mirë. Edhe bashkëpunojmë të gjithë. Shiko. Do ja shohim vlerën kur t'i bi fatura energjisë. Do ja shohim vlerën në dimër kur do ngrohet më kollaj. Do ja shohim vlerën tani në ver për gjithë freskinë. Kështu që nëse njerëzit fillojnë të kuptojnë, s'ka asnjë arsye. Nëse 20 familje bin dakord këtu, s'ka asnjë arsye mos bin 20 atje dhe 20 atje. Ne kemi 20 ditë që do bëjmë vetëm testimet linjës së retuajsjellësit. Pra, këtë fundjavë ne bëjmë instalimin. Ka ardhur tubi 11 kilometra nga Bovilla Liçeni deri ke impiant. Po. Në mes për mes dallherit, kështu që tani vjen dy tuba 600 që sjellin ujë në Tiranë. Është dyfishu dhe impianti, kështu që unë besoj, sa të mbarojmë testet, se bëhet jesh plarja e tubit, bëhet testimi i impiantit filtrimit, unë them që do kemi një 20 ditë teste dhe, kur i thonë, mund të ketë më shumë se gjysma Tiranës ujë 24 orë që tani, pa e mbaru deri në fund impianti. Si pala aty, kështë të rohanën, në kanë thamë që ka ujë. Po, se ka fillu të në linja re. Tani, unë shpresoj më shumë se gjysma Tiranës do kaloj 24 orë që tani, pa i mbaru të gjithë, le themi, projektin e investimeve. Dhe me atë shpëtojmë. Njerëzit janë padurëm dhe s'kam faj, po si a shpjegoj do të dikuj që vetëm hapë qezmen e vetë, që shiko qa duhet me investu në Bovillë, që duhet dyfishu prurja, duhet dyfishu filtrimi, duhet rregullu gjithë rjeti kapilar. Ja shiftu, këtu është bo dhe kanalizimi. E, ju lumë shëndurë, ka dalë një e pa i imaginushme. Tu kena lëviz nga 5 cm dhe në 5 cm mbush e polisteroli. Bravo. Që anë vodë e gjithë, që të vijë drejtë. Palani duhet me pa dhe palatet me Ismaili, duhet me pa dhe palatet e tjera. Po është gjynafë me në ato para për t'i shpenzu kemi. Në vëndet që le themi s'kam probleme me tërmetin, ku ka probleme me struktura, pasaj do ndërhyjmë me strukturën. Po ku është vetëm kjo veshje? Jam i bindur, kush vjen me ble shpi, i shtrit vlera shpis vetëm nga veshje. Por është si njeri, vesh i kostum dhe duket, thot, a, kjo që ka... Minimum 15 mirë. Njeri modh shumë, vetëm se duket mirë. Ndërko është i njëti robë. Po ndryshet duket me tuta me zhele, ndryshet duket kur vishet me kostum. Dhe kjo është kostum për palat. Mrekulli. Për e yre, jam për me... Si ka lohë? Kjo bo dhe i qik beso dhe kontrolo, duhet me pa vete, kanë bo këtë punë, jo? E kanë bo këmë shi, kanë bo. Unë them që kanë dalë mirë. Krasume që ishte? Shumë e ndoj, pa normal që ishte. Edhe kjo veshja, sa the 15 cm ke? Kemi lëviz me polisterol, atë 15. Shumë mirë. Po ju ka pa zoti se janë bashkëpunus, se mund t'ishen dhe... Kemi ca pallate ku njoni bëhet se bep. Jo, sinqerisht ja kam thonë që unë s'kom dash me e po. Në fillim, a? Jo, s'desha me bë fare, se unë këtu nonën në kamë edhe nuk eshë, se unë jam lartë dhe t'i këtu. Po. Hajtu bëjmë këmë shi, thash, hajtu ju dhëmë tu. Bashkëpunimi. Shumë mirë, takzoni. Ismaili është pozitiv. Kam pasë një gjë shumë pozitive, se kam marrë pjesë për gjithë edhe në shkallë. Po, jam më thakëm shiu, s'kemi prish qefta. Kur u bon gjithë, do bon. Që kam kollaj që ja prish shpina dje lakë. Ajë, të rëj shëndet. Të falja nënës. Jam 1600 metrë katëror, fasadë. Ku dhe me shovin dhe qikë brëndës, jam kurios si të ashtu. Shumë bulela, bo, qash që tja, qash majna. E, shovë. Do të gjemë mirë keni punë. Në përqenë që keni rrujtë o shkallarët e vjetra, se janë karakteristike.
shumë shumë mirë. Edhe grafiatë ka dalë perfekt. Ndryshimin e keni bërë LED, se shoh që e keni në vend atyre të varmë. E kanë qenë, bravo. Por nuk shoh asnjë arsye që mos vinë dakord tek ta dhe këta. E vështirë. Ja, unë që punoj me një herë, vetëm që në 2 vjet, unë kam 50 vjet, po është e vështirë mos sa shumë. Çe familje që janë? Po paguim dhe ne çik më shumë erint. Për shembull, kur është një familje, le themi që është ndihmë ekonomike, që janë realisht fukarej, aty e shtojmë ne çik dorën. Tjetër si jemi me këto docet e tërmetit, kemi ecë? Kemi ecë. Do fillojmë me këto brigada tani për punët e tërmetit. Shumë mirë. Fillimisht na duan shtëpi private. Se do fillojmë me këto brigadat për shtëpi private. Pastaj do ashtu ke pallatet, pallatet duan dhe vendime këshilli bashkiak, kurse shtëpia private që është rënuar, atë kemi në dorë vet. Kështu që në momentin që kemi docet e shtëpive private, ti i thuaj kompanive brigadës, kap të 20 parat, mi boj, pastaj ai të shohim si ke punu. Shumë mirë. Po pashë kishin filluar me zyrë këtu. Pashë zyrë dentare. Po lima si vend është fantastik. Kanë bërë një punë të shkëlqyer në një pallat që unë nuk mendoja dot mund të transformohej. Kjo do të thotë që kur ne shqiptarët bashkëpunojmë dhe bëhemi bashk, qoftë si qytet, qoftë si lagje, qoftë edhe 20 familje brenda një pallati, ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Besoj që është një model edhe për pallatet e tjera, do vetëm pak bashkëpunim, qoftë se i bijem llogarisë, na del llogaria që më mirë ti bëjmë një veshje me kapot, përfitojmë gjysmën e parave nga fondi bashkisë, të kursejmë energji elektrike si në dimër, si në verë, pra atjet më ekolajt ngroja, më ekolajt ftoja, dhe me ato fatura që kursejmë të arrim në një situatë të tillë, se sa mungesa e bashkëpunimit, ku se cili për vete, zoti për gjithë, dhe në finale, se cili paguan një faturë stërt lartë dhe nuk ja shef harin investimit vetë. Duket sikur është pallat i ri, në fakt është pallat 48-50 vjeçar. Do të thotë që me pak vullnet, si një buskuq, si një kostum, mund mos jetë gjithçka, po është diçka. E bën më të paraqitshëm dhe sigurisht i rrit dhe vlerën kësaj prone. Ndaj jam sot shumë krenar për kolegët që kanë bashkëpunuar, që kanë punuar. Dua t'i ftoj gjithë qytetarët të bashkëpunojnë. Ka qenë vitin 92-93 që janë privatizuar shtëpit, pra nuk ka më shtëpi bashkia përveç banesave sociale. Kështu që s'duhet më ngel në mentalitetin e vitit 92-93 ku themi bashkia të bëj këtë, bashkia të bëj atë. Jo, zgjidhni administratorin. Bashkia sikur më përpara dhe si në asnjë qytet tjetër në Shqipëri jo, pa as në Ballkan, të paguan 50% të kostos, po kjo doj çik bashkëpunim. Ndaj kjo është thirrja e parë, ne kemi këtë vit para të tjera që nuk janë fondi tërmetit, pra tjetër gjë fondi tërmetit, tjetër gjë fondi i pallateve, fondi komunitetit. I ftoj gjithë qytetarët, nëse s'kan fare probleme me tërmetin, të përfitojnë nga ky fond. Nëse kanë probleme me tërmetin, pastaj do përfitojnë nga fondet e tjera. 30 qershor ne do kemi bër pagesat e para për tre kategori, DS1, DS2, DS3, ku ne paguajmë cash të gjithë ata që janë dëmtuar, le themi kanë dëmtime të lehta, marrin një kompani, të lidhen me administratorin dhe të bëjnë këto lloj punimesh. Çfarë janë pastaj dëmtimet e rënda, DS4, DS5, nëse është pallat do t'i bëj bashkia, nëse është privat do fillojnë këto brigadat, le themi shtëpi private, do fillojnë këto brigadat sipas dosjeve që ne kemi që të fillojë ndërtimi i shtëpive. Ndaj dhe them kemi një shans fantastik që ta veshim qytetin nga e para. Ku është pallat i padëmtuar të vishet me kapot, ku është i dëmtuar të rregullohet mbas tërmetit, ku është shtëpi private e rrëzuar apo pallate të reja ti ribëjmë. Ecim shpejt me dosjet, ti miratojmë gjërat në Këshill Bashkiak. Edhe të ecim përpara sepse besoj kemi një shans fantastik të japim dëm problematikave që i kemi pas në përlagje prej shumë vitesh edhe përpara tërmetit. Kur mendoj që ka marrë kryetar bashkie i gjithë këtij territori këtu, qoftë edhe kjo Lulishtja ka qenë e zaptuar, e kishin bërë lloj-lloj sajersash, them që oreksi vjen duke ngrënë. Bën një gjë të mirë, ktheu prap, bën një gjë tjetër dhe vetëm në këtë lagje, qoftë rruga këtu që ka qenë një skandal. Pastaj Lulishtja, pastaj pallati, pra gur bëhet një mur i shkëlqyer për kontributin në komunitet.